Në fakt në zonë duket se kjo ngjarje ka sjellur panik pasi ju mund ta shikoni se pikërisht lokali ndodhet në katin e parë të një pallati, ku ndërkohë nga ana tjetër për qytetarët, të cilët kemi arritur të kemi komunikim, ka qenë e pamundur të marrim edhe një prononcim lidhur me këtë ngjarje. Vetmja gjë që mund thuhet është se ka sjell panik, pavarësisht se kjo është një zonë më në qendër të kryeqytetit dhe padyshim një atentat i tillë ka sjell edhe pasiguri ndërkohë nga ana tjetër e theksova dhe më herët edhe pikërisht persona të cilët të ndodheshin brenda në lokal kanë qenë edhe klientë të rregullt të këtij lokali. Ndërkohë nga ana tjetër vlen të theksohet se edhe djali i të ndjerës ka përmes një postimi në rrjetet sociale shkruan mallkuar qofshin ato pluma që i zbrazën në trupin tënd, qofsh e gjenetit mam. Ndërkohë nga ana tjetër vlen të theksohet se 10 vjeçaria e cila ka marrë lëndime të lehta në dorë për shkak të ciflave të xhamit, po ashtu edhe të tjerë të plagosur ndodhen jashtë rrezikut për jetën, e mitura ka qenë mbesa e pajës.